Në javën e kaluar doli në lajme në internet rezultatet e një statistike e regjistrimit të popullatës të Kosovës, e cila nuk është regjistruar 30 vite më radhë. Për shkak të sundimit të serbëve në Kosovë dhe pa mundësisë për të bërë një regjistrim normal. Ajo që du të përmendin në lidhje me këtë regjistrim janë disa elemente. E para, ky regjistrim ndodhi në një kohë kur në Kosovë konkretisht dhe të shqiptarët generalisht zhvilloi një fushatë e egër e vazhdueshme kundër islamit dhe muslimanëve. Një fushatë islamofobe. Problemi i vajzave me shamia, problemi i mësimbesimit, problemi i xhamias, një grumbull të problemeve, edhe ishte një sulm i vazhdueshëm në emisionet e ndryshme kontaktive, në emisionet e ndryshme debative, të televizorit dhe në shkrimet e ndryshme të gazetave. Në atë vit që ishte e njohur dhe e veçuar me këto sulme, ndodh edhe regjistrimi i popullatës. Dhe pande një fushat, pande një reagim, pande një intervenim me i treguë popullit se si të regjistrohen të grafa e kombësis dhe të grafa e fes. Për shemë, kur filluin maqoni i regjistrimi, pat një reagim bashkje islame, doli me një udhëzim, i udhëzikëm shqiptarët, që të grafa e kombësis më regjistru si shqiptar, kurse të grafa e fes më regjistru feja islame. Në Kosovë nuk ka pas një gjatë tilë. Dhe çka ndodhi? Ajo që pritshin shumë njerëz se janë pa fe, janë ateista, doli rezultatet preliminare, nuk janë përfundimtare, mirë po si pas lajmeve dhe gazetave, ato janë përfundimtaret dhe nuk ka në ndryshim të madhë me ndodhë. 95.75% e kanë regjistru vetën si musliman. Dhe 96%. Edhe pas të normalisht e kanë regjistru katolik vetën e vetë, ortodoks sërb vetën e vetë, për ishte kjo një myshde e madhe. Ishte një argument konkret të llafeve që i thëshin hoxhallart edhe aktivistat islam se na jemi shumicë edhe duhet të trajtohemi si shumicë e jo të marginalizohemi dhe të ignorohemi prej pushteteve qoftë ati qendror apo ati lokal. Edhe pa dyshim kjo është një myshde e madhe. Një myshde që të regon se populli shqiptar, edhe pse ka ignorancë, edhe pse ka gjunahe, edhe pse ka pak hoxhallar që punojnë, përsëri e ndin vetën si musliman dhe është krenar, dhe don me qenë si musliman dhe me vazhdu jetën si musliman. Kjo është myshdeja, a njëkohësisht është edhe rritja e përgjegjësisë son kafshë popullit ton, na që jemi këtu në xhami. Përderisa del statistika me gjithë atë luftë të madhe me 96% musliman, atëherë parashtohet pyetja, ti sa kontribon për ta ushqyer atë përqindje të madhe fetare me davet? Ti kujt i ke dhënë një libër dhuratë për ta mësuar fen? Ti kujtja ke dhonë një CD dhuratë për të mësu fenë? Ti, kujtja ke qu një letër elektronike, një e-mail, dikujt për të mësu fenë? Ti, kujtja ke tregu një webfaqe islame për të mësu fenë? Ti, kujtja ke propozue një profil islam në Facebook për të mësu fenë? Ti, qa ke kontribu për të vetëdisu atë pjesë të madhe të popullit tonë në lidhje me fenë? E kjo është myshdja, ajo ishte mishdja, kjo është përgjësia. Dhe për këtë shkak, na kemi shumë me dhonë dhe shumë me bonë nëse dojmë. Rasti po, rasti dytë, që është rezultat më njerë i këtymve analizave dhe statistikave, mishdja tjetër, dhe do të këshili komunali qytetit të Prishtinës, e sjellë në ditën e gjuma, me 10 shkurt, 2012 vendimin, për ndonë një lokacion të mirë, të madhë, për të bëjë xhami të madhe në mesin e Prishtinës. Ndonë se këtë lajmë muslimanat e kanë marë dikush pro e dikush kundër, por unë e mendoj personalisht
Se kjo është një zhvillim pozitiv dhe është një mishde. Një parcel, ose tre parcela me një sasi prej 8100 metrave katëror, është një parcel e madhe për ndërtu një qendër të madhe islame, edhe pse ndoshta nuk është konform kërkesave të muslimanëve të Prishtinës që me qenë man shesh sheshit, man mes sheshit, man mes qytetit, por edhe kjo të regon se ai presion dhe ai mund dhe ai atë dua dhe ai fushat dhe ai aktivitet që e kanë bo musliman krejt doli me rezultat konkret dhe me një rezultat pozitiv konkret. A duhet të imina se me ketë u përfunduan dhe u sosën kërkesa tonë? Jo, ama kjo është një pozitiv që pa dyshim e gëzon çdo musliman dhe e nxi që ai me vazhduhe me punë, me aktivitet, me kontribut, me ndim aktiviteteve që të zhvillohet jeta fetare edhe ma shumë edhe ma mirë me lejën dhe ndihmën Allah. Fundja fundit, Hoxha Feridi e ka një fjalë shumë me vend që e ka marë prej pleqve ton. Fjale e popullit është livadhin e kulot ai që ka vend. Edhe mojnë e men këtë fjalë të urtë popullit që ta dim na mos brengosemi prej trysnive, presioneve, hileve, mashtrimeve që na i bëjnë neve. Edhe pse jemi me shumicë muslimane në mesin e gjirit të popullit ton. Por duhet ta dim të gjithë se kullotat, se livadhet, fushat i kullotin ata që dëmo, i përdorin edhe i shvizojnë ata që kanë dhenë. Ti mund është me pas shumë fusha dhe shumë toka, ama s'ki dhenë, s'ka kush i kullot, kam i kullot i huji. Dhe për këtë shkak nëse na si musliman jemi fetar të devotshëm, e mësojmë fenë, e praktikojmë fenë, kam me namet, ketë ato toka, neve kanë me namet, ketë ato vende, neve kanë me namet, ketë ato vende që s'ka gjamia, na kina mi bo me gjamia me lejen dhe ndihmën Allahot. Kthejmë një histori para 500-600 vjetëve, na s'kemi qenë musliman. Ka dashtë Allahu Dhul Gjelal, kanë ardhë tregtarë musliman, na neve Allahu na ka dhonë mendje, inteligjencë, e kina kuptu se kjo fe qenë ka fe e mirë. Edhe kemi pranu me dëshirë, edhe mi bo me shumicë musliman. Në këto vende s'ka pas gjamia, i kemi bo gjamiat. Para 5-600 vjetëve, edhe janë, kanë metë kom shumë gjamia, normalisht edhe shumë syresh janë prish. Por s'ka pas kemi bo, jemi dopsu janë prish. Sot i kthejemi fes, i bëjmë edhe kena mi bo bi idhnila. Shkup këtu, va kam përmenë disare, në shumë lagje të reja të shkupit s'ka pas gjamia. Madje s'ka pas as shpia. Janë bo shpijat, janë bo gjamiat dhe vazhdojnë iniciativat me u bo gjamiat dhe kanë me u bo bidhila. Kur? Kur natë jemi të lithë me Allahun Dhul Gjelal. Kur natë jemi musliman si duhet. Kur natë jemi të devotshëm dhe kur natë do të punojmë për të ngritë fjallën Allahun Dhul Gjelal. Dhe kështu që s'ka këtu aftësi për mërzi, për kundrazi këtu janë i sharete dhe shenjat mira të myshdeve të mëdha për një pun të vogël që jemi duke e bo. Për një pun të vogël, se na me punu ma shumë, edhe ma shumë na e qelë Allahu Dhul Gjelal, edhe na e pëkherin edhe bereqetin. Lajmi i tret, normalisht e tash është dimër, dhe dimri ka vështirësitë e veta. Dhe për këtë shkak, na si musliman, se cilin në lagjën e vetë, duhet mu organizue, mi pastru rrugët. Pse? Se rëshet plaku, plaka, gjyshi apo gjysha jonë, baba apo nana jonë, po edhe na të rritë. Edhe normë, si dhe mos të pleqët, gjdo lëndim i eshtrave të pleqëve, është shumë ma fështirë shërimi tyre. Andaj, kur që është sabam, mos prito me marë lopatën dhe me pastru rrugën, oborin tanë. Dhe jo me bosi kurse i shohim na fatkesisht. I shohim na një pjesë të madhe të popullit ton, tamam fillon pak zbutet koha dhe shkrihet bora, ata prejnë trotuare që isin borën rrugë.
Kjo nuk është vepër e mirë. Nuk është vepër e sakë. Ti mbledhe borën, bën e kup, bën e një, do të thotë grumbulloje me një çosh, me një skaj. Bile bile nëse është dhe, lënë borën për mi dhe se bora është ujë i bën dobi i tokës. S'ki nevojë me fut as kanalizime. E jo me nxjerr në rrugë e mi bloku në rrugët e tona. Edhe pse elhamdulillah rrugë kryesore po pastrohen prej institucioneve, po rrugët anësore në mungesë të mjeteve, në mungesë të teknologjisë, në mungesë të pareve, në mungesë të shumë gjonave, në metet përgjësia jona. Na imi tri, elhamdulillah, kemi energji, kemi takat, kemi fort. Sikur se na kemi dëshirë me më umar me sport për më zhvillu fizikisht, që da ka dhënë mundësinë Allahu dhu gjelal, mere lopatën, edhe pastroja jo këtë mahalës, po nëse se cili e pastron para vetës, i mjafton mu pastru këtë rruga, edhe këtë lagja. Edhe me këtë tregon konkretisht se ti e musliman aktiv dhe i dobishëm për lagjen tonë e fillimisht, për shpijen tonë e fillimisht, e pasaj për lagjen tonë dhe për mahalën tonë. Se mund ndodhin katastrofa, na imi dëshmitarë para 2-3 ditëve dhe më thonë, në një fshat malor të lartë, atje në Rastelis të Kosovës, në majet sharit, është katuni i fundit, masat i fshatit më nuk ka fshatra, në trekanshin mes Kosovës, Shqipërisë dhe Maqedonisë. Dhe kur dënë Allahu dhu gjelal me ndodhë diçka ndodhë, bët orteku i madhë 10 metra edhe i mbulon 15 shpi me burë, edhe vdesin në më thonë 9 apo 10 veta dhe dënë Allahu dhu gjelal me shpëtu një vajzë. Mirë po, e po atë gjithë në për media se gjithë fshati ishte qunë komë. Me morë pjesë aktive në shpëtimin e ati që mundet mu shpëtu. Edhe nësë kemi në normalisht, në imi qytet dalon gjendja qytetit prej ati fshatit, por këtë fjale ndëgjon edhe e që është qytet, edhe e që është fshat në rafsh, edhe e që është fshat në mal, kryesorë është që gjithë në duhet në këtë dimër mu aktivizu, mu mobilizue për mi pastru rrugët e tona, për mi pastru qatijat e shtëpijave tona, për mi pastru e gjamijat tona, që Zoti mos e boft na dëmtohen ato e pastaj mos kemi mundësi na me funksionu edhe me ecë. Edhe kjo është konform porosive të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ku thotë: "Khairukum anfa'ukum lin-nas." Më i miri prej juve është ai që është më i dobishëm për njerëzit. Tash ta ka dhënë Allahu mundësinë me qenë i dobishëm për njerëzit. Bënë një punë, bënë një aktivitet. Të befason Allahu me të mirat e tija të qudit. Pak para se marrë në gjami në dërës, po ma të regon një vla, i joni një rast, për me të regu se, si Allahu punën që e bën, ta nxjerë në shesh konkretisht. Vitin e kalu me një seminar në Gjermani, edhe ja kanë dhonë këtë këshilë shumë herë vllaznive në perëndim, nëse ata neve na e kanë dhonë dynjon, atër na si musliman e kemi borxh dhe obligim me ja dhonë atyve fenë, e mi a tregu islamin. Edhe ki vllau ka marrë atë pjesën dhe ka nxjerrë në internet. Thot nuk shkon 20 minuta, nuk shkon 20 minuta. Erdhi në zyre një gjerman që folke maqedonisht edhe bleu një libër për islamin. Shikoni, çfarë befasie kanshme. Si Allahu ta sjell e bën një punë të mirë, ta sjell me vazhdimë punë të mirë. Midis shkupit me ardhë gjermanit të ti në zyre me bleu një libër, kjo është qudi se nuk do. Ama qka është më interesant që atë moment që ti e bën një punë për ata, për hejrin e tymve, Allahu dhu gjelat të asjelë pastaj, në më dhënë në shtëpin tonë një hejr tjetër. Pra, këtu janë disa prej pikave të rëndësishme dhe me vlerë që mendova se është mirë mindo me ju, duke lutë Allahun dhu gjelat që vazhdimisht i gëzën muslimant me të mirat e tia në dunjo dhe në hejrat. Normalisht se në lidhje me zhvillimet e fundit, përveç kësaj këti dimrit të vrasht edhe të egrë që i ka kaplu vendet tona të Ballkanit, është edhe një gajle e muslimanve konkrete dhe praktike ajo që ndodhë me musliman në Siri. Dhe normalisht shiku se neve në dhem gjdo gjë që ka të bërë me musliman ton, në dhem edhe ajo që i ndodhë vlazive ton musliman në Siri, dhe kudo qofshin ata,
çdo zullum, çdo padresi, çdo vrasje, çdo derdhje e gjakut, çdo përdhunim i tyre, çdo shkelje të drejtave dhe lirive të na vend. Dhe na, nëse s'kena mundësi me bo ma shumë, s'paku duhet me bo dua. O Allah, ndihmojnë muslimant në vështësitë e tyre kudo që janë ata. Ndihmojnë muslimant edhe në tropoj, edhe në kukë që kanë metë gujum prej borës, edhe malit e sharit, bjeshkës, fshatat tona dhe fshatat tjera, edhe këtu në Karadak, në Brezën, në Malin, edhe kudo që kanë metë njerëzit në gujum, për shkak dimrit dhe borës, o Allah, ndihmoju, qelva rrugë, jepu hajr edhe bereqet, jepu ushqim, në atë formë që din ti, Arab, por edhe atje ku derdhe gjaku i tyre, edhe atje ku vritën pa të drejt, edhe atje themi, o Allah, ndihmoju, edhe shpëtoj nga kurtet, hilet, zulumet e zulumqarve. Edhe jepu fitore dhe suksese në flijimin dhe sakrificin e tyre, dhe shpërblej ata me të mira në dunjo, dhe shpërblej ata me të mira në ahiret, inshallahu ta'ala. Pas kësaj hyrje pak sa të gjatë në lidhje me këto tema, i kthehemi temës son, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqina wala udwana illa lil zalimin was salatu was salam ala sayyidil anbiya wal mursalin Muhammad ibn Abdullah al Mabuthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Titulli i ligjëratës që do ta paraqes para jush të nderuar vëllezër është Un nuk jam vetëm. Dhe ky titull ka të bën me sharimin se kur kush për neve s'ka mundësi vetë këtë punë mi bon. Dhe as kush për neve vetë s'ka mundësi me jetu. Dasht e pa dasht duhet komunikon me rrethin ku ai gjindet. Duhet bashkëpunon me rrethin ku ai jeton edhe vepron. Dhe njëra prej mjeteve që e ndihmon besimtarin në zhvillimin e aktiviteteve të tija është bashkëpunimi dhe komunikimi me rrethin që ai jeton. Dhe duhet të investon në këto mjetet komunikimit ashtu sikur se investon në vet provimin ose rezultatin e komunikimit. Për shembull, një besimtar që e don një vëllah të vetin fiton sevapja asaj. Dashuria e jote ndaj vëllahut tan besimtar shpërblehet dhe shëndrohet në bashkëpunim për me ardhur xhamin, bashkëpunim për me lexuar një libër, bashkëpunim për me vazhduar studimet, bashkëpunim për me hap një punë. Për këto janë rezultatet e bashkëpunimit. Mirë, po për me ardhur ky bashkëpunim duhet me pas komunikim. E na çka bëjmë? Na japim mund prodhimit. Ama nuk japim mund mjetit që na çon te prodhimi, ajo është komunikimi që e sjell bashkëpunimin. Dhe për këtë shkak dietarët e përmendin një shembull. Njëri kishte shkuar në mal, edhe po e shef tjetrin tash edhe dimën tu prej dru. E kishte marr sharrën krah edhe po prej dru. Ama drunt shumë e sharrës ju kanë prish dhomë. E po e lodhë shumë shara këtë njeri. E kita shpi anë shpe shef se shara s'pe i petë mirë. Po i thotë, o dost, nalu pak, se paske shumë punë, kjo shara s'po të petë mirë. Nalu pak edhe gdhende sharën, në prehja dhomë me të prej ma mirë. Ki dosti qëfar gjevavi për jepë, thotë, vëllaj, s'kam vakë se kam shumë punë e së nalëna. E ta shka boni kë njeri të mendu se s'ko vakt me mprej dhomët e sharës, të mendu se nëse a i vazhdo me punë ka me prej ma shumë, pa të shimë se a jetë mrapa dhe pret ma pak, se e lodha e sharë ma shumë, edhe ndoshta pak pas një kohë dhe pricet këtë sharë. Pra investimin në mprejen e dhomëve të sharës është marje e kohës, është e vërtet. Mirë për janë dihmon ati punën dhe jeleton ati shprerin ose sharimin e drujme ma shumë se sa që ka mujt aj ose ka planifiku aj me isharu. Dhe kjo është investimin në mjete që shpesh edhe neve në themi valla s'kam vakt. Me investu në mjete
se duhet me bo prodhimin. A pa mjetë e te zatën edhe se me bon prodhimin e duhet. Andaj, ligji i suksesit është kjo, investim në kualitetin e mjetëve për të ardhë deri te rezultati më i mirë dhe prodhimi më i mirë. Dhe në këtë drejtim duhet secili prej neve me empre shkatësit dhe aftësit e veta që i ka, me i kultivu ato, me i rrit ato për me qenë më i suksesshëm në jetën e tij dhe do më thonë në veprimtarin e ti. Dhe për këtë shkak, asa ma tepër na i rrisim shkatësit e tona, aftësit e tona, asa ma tepër na shtohen shanset e suksesit në jetën tonë. Majnë e men, se shumë herë na kemi energji dhe potencial, por nuk dim si me e shprejat, deri kur ndodh një ndodhi, dhe tje e shef se ki aftësit madhë në drejtim, edhe fillon pasaj me shfizu. Ka ndodhë kalumen të në shkup konkretisht i njofë disa vlezër gjemat li. Por në atë kokë ishte fillu një ofanziv e këtyre sekteve të ndryshme krishtere me ardhë me bo davetin e tyre. Edhe gjemati si gjemat ka mendu se nuk mundet me bo debat me ta. Mire po, diku shpetyme ma i guzim shumë, i ka i debatit me to. Dhe ka po se kim me pak dituri që ka, por me guzimin që e kishte, dhe faktit e vërteta që i barë si musliman, në debat më atë misionarin që kishte ardhë për vendeve të lakta, doli fitim kartë. Një herë, dy herë, pastaj filloj a i vetë me shkue, ku ishin ata me debatu me ta. Dhe do të kjo njeri, më herët, kur s'ka debatu me ta, e ka pas një aftësi, po se ka shfrizu. E tani ku e kuptoj se faktet që i ka janë të mjaftueshme për me dalë ai fitimtar në debate, filloj ai me vazhdu në debate. E ky vazhdimin debat jashton ati aftësit e komunikimit edhe e bën fitimtar edhe normalisht e pengon të keqen që mund të përapin ata. Në të zili pineve ka kësi aftësi, në lëmit e ndryshme, por duhet qka, e para mi izbulu e dita e dyta me investu në to, që mi pas ata mjete që në ndihmojnë më arritë qëllimet tona. Andaj komunikimi është i rëndësishëm, por duhet investim të një tregim tjetër. Se cilit për neve në ndodhë, me bo zotin arrujt një ndeshje pak më të madhe. Punë e parë, çka na shkon në mend, telefonin, celular, thirim diken me nanimu. Edhe e marim celularin me dhe këshirim emnat. I thejmë Ahmedi, vallaj Ahmedi gjali mirë, po une kur si kumë një mua ti, me e thirë kumë e ditë a vjen me më një muaj. I dyti në rënë Mahmudi, vallaj be këtë me thirë është i mirë, vjen me më një mua, ama një ditë a i kërkej për mu një ndimu në nuk jastosa punën, e lashë mazdore. Së në thiri, 4-tin, 5-tin, 6-tin, a filoni po muj me thirë se kam shokë në gusht edhe i kumësos punë. Edhe i berë Hasanit donë me thirë me ardhë me indimue. Qka ndodhë? Që atë moment kër ti donë me thirë, e shef se s'ki kredit në telefonin tanë. Të një kishe gale ka me thirë. E gjetë, ta shpëdo me thirë s'ki kredit. Dhe më thonë, komunikimin me njerëzit duhesh me investu. Edhe si telefon, si celular. Nëse ti nuk ki kredit se në folë, por ti nëse s'ki kredit të njerëzit, si ka mundësi me këkundim për të njëve. Ande duhet me investu në raportet tona mes nesh, në komunikimin mes nesh, në lidhjet mes nesh. Së mundet të përre me marë për dikujt. Edhe pastaj, kur ti esh në zorë matë madhë, me thonë, vëllaj, kërkush për më nimon muë, së për nimon ti e di pse, se pyjtet ti kujt i kini mu të njëtën tonë. Tja i kini mu dikujt. Ti kur si nimon kërkujt, e kur të bishë zorë, vëllaj, së për nimon mu kërkush. Normal që s'ka me të një mu. Se du shtë imi investu e të aj edhe të jetë edhe të shëqëria që shëqëria me të investu të ti ose me të ardhë ndim. Andaj shkaj thejmi ne, mardhënje shëqërore. Mardhënje shëqërore. Marë edhe japë. Sko mardhënje shëqërore pa dhonë. Nuk mund është me marë. Ti dënë me marë a pa dhonë, sko. Edhe unë e si hoqë.
Nëse nuk jap xhamatit gjëra të dobishme, gjëra që janë të rëndësishme për to, udhëzuese për to, edhe xhamati s'e merr kur gjë. Në kuptimin e respektit, e nderimit, edhe kjo është gjokun, edhe fëmijës tanë, si mës t'i japsh nuk t'jep, edhe gruës tanë, si mës t'i japsh nuk t'jep, edhe babës tanë, edhe familjes tanë, edhe se cilit, kudo që jeti, nëse nuk investon në to, mës prit për tynve, me investu atë atë ti, ose me dhonë momentet kur ki nevoj për ndihmën dhe përkrajnë në tynve. Dhe, për kështë kak, shikoje shpesh, kontrolloje a ki kredit në telefonin tënë. Kontrolloje a ki kredit në raporte tuja me rrethin dhe shoqërinë. Edhe kjo lidhet me atë që e përmenda pak më herët. Ke me dalë sot me pastru rrugën tënde, para derës tënde, edhe para kojshive. Ajo është kredit, është investim. Ndoshta sot dikush nuk del me thonë as punë e marrë, se na kemi qef shpesh, kur e bëjmë një punë të mirë, më njëherë me dalë, dikush me thonë, vallaj, Allah të kodhve, si më stoj Allah të kodhve të mërzitesh, që unë e bon, apo kërkush të më lafdroj. Kërkush ma diti, kërkush ma përmendi, nëse sot më njëherë dikush punë e mare, Allah të kodhve, bashmira ki bo, dije se ai është kredit i joti, që kur dohere ka me cos punë, momentin më të fështirë që kime pas ti, ka me të një muaj me të kry punën, edhe ma rrit, ndihmën edhe me kryjt të lashin dhe problemin që ki. Dhe për këtë shkak, kër e dim na ketë se na jemi të lidhën me shëqëri, edhe kemi të bëjmë me njerës dhe më thonë nuk je i vetëm. Ki shumë, me shumë kushin me pas punë edhe me të një muaj ty. Është e vështirë me kryu komunikim me këtë shëqërinë. Është e vërtetë. Se jo çdo kush mendon si ti. Jo çdo kush pajtohet me atë që ti e thua apo don ta bësh. Mirë, po përsëri metet, sikur se ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. El mu'minu alladhi yukhalitu an-nasa wa yasbir ala adhahum khairun min alladhi la yukhalitu an-nasa wa la yasbir ala adhahum. Besimtari që përzihet me njerëzit dhe u bën sabër dëmeve që a bëjnë njerëzit, është më i mirë se besimtari që nuk përzihet me njerëz dhe nuk bën sabër në dëmet që ia bëjnë njerëzit. Po normal është njëri që të përzihesh me dikën e ka mendimin ndryshe, e ka shijen ndryshe, i ka planet ndryshe, e ka agjendën ndryshe, por përsëri ti me nejt me ta, me bashkëpunu me ta, me ndihmu atij dhe ai me ndihmu ti është më mirë se me konë vetë. Se shpesh edhe i riu, sidomos, mundohet për shembull me marr këto fjalët e mia dhe me realizu një jetë. Edhe mundohet për shembull me bën një shok në provën e parë, në aksionin e parë, tentativën e parë i del dallash. Ai ja bën, ja tharton, ja bën bajat. Edhe i thot badjava ve hoxha si fol për komunikim, çe u munova, ma boni bajat, ma mirë për i vet, kur kush ma prish. Ne i themi jo. Provoje për s'dyti. Provoje për streti, kime dal, kime arrit me e gjetë një bashk bisedues, një bashk punëtor, një shok të mirë që ka me të ndihmu punë të hejrit. Andaj, përzira me njerës është ma i mirë se izolimi për njerësve, edhe pse përzira me njerës sjell probleme. Na i dim gjithë, se cili për neve ka pas të rast, ose shok klasa i idhnu me te, i ka dal për shemull, a i ja ka shpalu për shemull sekretet. Ose ka post ortak pune, ka est, një vjet, dy, pens, në fund, u ka prish mua beti, janë da. Ndoshta e ka dëmtu, ose ka bozullum. Mirë, po për sëri themi, komunikimi me njerës dhe bashkëpunimi me njerës është ma i mirë, se sa izolimi i jonë se cilin veti, dhe se cilin me mendin e vetë tek. Se bashkëpunimi me njerës, edhe si ide, edhe si mendim, tjetër është kur t'i nxjerrin shesh 20 burra mendimet e veta, e pi 20 mendimeve del një mendim që as njoni pi 20-ve se ka thonë. Ama 20 mendime nga se cili me marë ka një përqindje, mendimi 21 del mendimi ma i plot, ma i mirë, ma i fort. Ashtu dhe pi punve, ti mund është me konë shumë i zoti, shumë i aftë, shumë i shkallë, ama tjetër është kryje vetë
Edhe tjetër kur ki me veti edhe 5 edhe 10 tjerë. Edhe këtë va kam tërgu me shembul në desin njeri u zero, se mundet për shembul dikush me pas vlerën zero, dhe më pa vlerë. Ama ti nëse je i aftë edhe i shkallë bosh nishi, keqët të zero që janë mas te pa vlerë, bo bon me vlerë. Se ti një je, e ki edhe një aktivist, një shok, një bashkëpuntor, që nuk ka shumë aftësi edhe shumë vlera, zero. Po ti njëshi edhe zero u botë dhejtë. A qetëri një zero tjetër, edhe ti njëshi edhe a zero e parë, u botë një qenë. Edhe një zero, një mi, edhe një zero, 10.000, edhe një zero, 100.000, edhe shkonë. Shkonë për pjetë. Andaj ti pa marë për asë ishte e i aftë edhe i shkafë, metesh një. Kur ki me veti edhe pse janë zero ato, edhe pse janë zero nuk kanë në aftit madhe, numrit tanë jaritin zerën shumë. Së bra që kemi nevoj, ta kuptojmë shumë mirë atë që Allahu Gjallë në Kur'an, wa ta'awanu alal birri wa taqwa, wa la ta'awanu alal ithmi wa ludwan. Bashpunoni në bamirësi dhe devëshmëri dhe jo në mëkat dhe në armiqësi. Është me të ardhë i nati, është me të ardhë i nati kur i shef njerëzit bën grup më njëherë për punë të këqija, për me vjedh për shembull. Grup mafioz 5 veta, 7 veta, 10 veta për me vjedh. Edhe se mi thënë kërkush ata. As shteti, as policia, as Interpoli, as kërkushi. Pse për hajni? Tjetri ka bo grup kriminal për drogë. Edhe asë të në thënë kërkush. Vjen puna për hej, për të mirë, 5 veta së mbohen bashkë. Jo 5, po 2 veta nështë së mbohen bashkë. Pse të menu se zili që është maj menëshëm, maj ditëshëm, maj zoti, maj aftë. Si më spranon këtë mendimet e mija, une nuk punoj me kërkanë. Ja si tam une, ja s'ka. Kështu nuk shkonë. Andaj, është e vështirë bashkëpunimi me njerës, por është i rëndësishëm sa aty që ndronë suksesi. Nëse dojmë që ti kultivojmë dhe zhvillojmë raportet tonë, du të kemi parasysh disa pika. E para, që na sjell komunikimi me shoqërinë, cilët bereqetën e sjell. E para, normalisht edhe kjo është piksynimi se cilë besimtar, me fitu knasin e Allahu Dhul Gjelal dhe ndihmën e ti. Me fitu knasin e Allahu dhe ndihmën e ti. Bashkëpunimi me njerës në ndihmon në këtë drejtim. E përmena pak më herët porosinë e Allahut. Bashpunoni në bamirësi dhe në devotshmëri. Se kur ti je, pse namazi fatet me xhamat? Pse sevapi namazit me xhamat është më i madh? Pse haxhi bëhet me xhamat? Pse agjërimi bëhet me xhamat? A janë të rastisht, nuk janë për me të eduku që bashk si musliman, si umet, si xhamat me ecë përpara. Edhe ti kur komunikon me vëllahun tënd, i ndihmon atij, fillimisht fiton kënaqësinë e Allahut dhe ndihmën e tij, pastaj të vëllahut tënd. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çka thot? "Wa man kana fi hajati akhi, kana Allahu fi hajatihi." Kush punon për ta ndihmuar vëllahun e tij, për t'ia kryer një punë vëllahut të tij, Allahu ja kryen atij punën e tij. Shikoni, çfarë fitove ti? Komunikimi dhe investimi në shoqëri. Tu kthi e para pi Allahut. Ti çfarë takati ki? Çfarë potenciali ki? Çfarë mundësie ki? Ti mundesh me qenë edhe milioner, po për të riparë tu janë të kufizuar. I dole ndihmë një fukaras. Ja blete një metër drunë tash dimnit. Ose ja rregullove çatin më së miri. Ose ja bleve një koftor me plin. Ose ja bone ketë një shpi, dy dhoma, me kuzhin e me banjo, që sikur se ka ndodhë disa projekte kohën e fundit që kemi përcjellë në lajme. A menon që shumë ki botja? Po ti ki botë kur një sen krasim me atë që të ka me dhonë ti Allahi Dhul Gjelal. Ej, qele gjepin. Hape dorën, mos u bën kopratë, mos e nalë të mirën, mos me ndo se ki botë shumë, sa do që ki botë është pak në krasim me atë që ka me dhonë Allahu. Kush punon mja kry një punë vllahut vet, mja largu një nevojë vllahut vet, Allahu ja kryn ati nevojat dhe punët e tija. Sa mund është i me dhonë? Sa mund është i me dhonë? Zemra jote sa është e madhe? Sa kushton zemra jote? 100 euro, 1.000, 5.000, 10.000,
50.000, 100.000, 1 milion, sa mund është me dhonë? Sa e kitë madhe zemrën? Pa Allahu, sa ka me dhonë ti? Kush punon me ja kry punët vllahut vet, Allahu ja kryn ati punë. A ka punë që si mundet me të kry Allahu, dhe gjerar? Ska, vallaj. Ama ti ka mundësi, vallaj me dhonë, deri që të në mujë me të një mu. Ama ti këtu e të tjesë të një mujë, se s'ka mundësi. Nuk i kufizim. E ti bone pak, Allahu tjep ti edhe ti mon pak kufi. Dhe s'ka kush e ndalë edhe kush e kufizon. Dhe thotë pas të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men ferrëgje min muslimin kurbeten, ferrëgje Allahu anhu kurbeten min kurbati jau mën kijama. Dhe kush e lagon, vlau ti musliman një breng, vallaj be kam hal, jemi të smund, ila që s'kemi, kërra se sa të dush, ila që s'kemi, sa bëjmë ato ila që, vallaj 500 euro, shumë, dy roga, a i kiti anësh 500 euro, bënë burë, Bonu bur, shko, jepja. A i ke hup, a i ke fitu. Kimi dhonë dhe kime kujtue, se vjen shejtani dhe të mashtronë, kime kujtu, valaj, qato sa mendesi im le dhe i hupa. Jo, vlavë jem, jo. Qato i ke fitu. Qato kanë me të mbrojt pej vështirësive dhe brengave të ndryshme, që kanë mundësi me ndodhë ti në dunjo, e mës flasin për ditën kur dalin për Allahu. Se në habitem, i harojmë, pa në ronë e vejnë kryje se kuptojmë, pa pas në vështirësi me shpi, si adimi ati që s'ka shpi, pa pas në vështirësi me ftoft, si adimi ati që ka ftoft. Neve tash ku pëndonore të ryma, se hargjimi madhi rymës, e s'kemi koftore, e s'kemi dru, e po mërdhin dhe mi subhanë Allah, që ka bëjnë ata që s'kanë? A që ta shtë kujtua? Pa edhe partit, edhe gjes ka pas, edhe par gjes ka pas, e ti u desht, ti me të nalë rima, edhe me të kujtue, që vallaj, për shka bëjnë filoni si s'ka? Ti ishe i shëndetshëm, Allah u dha fort, edhe harëshi se ka të smundë, po lede që janë cmund, po dhe fukara. A duhet ti me prit, me të ra një cmundje për mi kryje dhe me thonë, subhanë Allah, sa fështirë kana, po pas ka argjimeve kjo punë. Po mira që s'ka ti, Allah të ka dhonë, ki ishtë cmundje, po alhamdulillah ki edhe pasuni. Po menoj atë vlaun tanë, atë motrën tonë, atë këshin tanë, atë që aj e ka cmundjen edhe ka dhe vartninë. E lezojsh janë lajme para 2-3 ditve, atë halën tonë, që thëjke fmit, janë shkollë, për thotë në thëjnë fmit, këshirë në ju, shnetin e babës, se na gjindemi vetë. A ne kur ja largon, kush ja largon një breng, vëllahut vetë, Allahu ja largon t'i brenga në dunjo dhe në ahiret. Shikoni, brenga në dunjo janë të fështira. Fukarallëku është një keqë, e qënë njerin, thot populli, që ka thot, e qënë njerin dyrë të armikut. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thëke, o Allah, rujun prej fukarallëkët dhe kufrit, se fukarallëku din me që njerin edhe në kufër. Zotin arrujt. Është e vështirë, ama vështirësit e ahiretit janë edhe matë mëdhaja. Edhe matë mëdhaja. Sa që njeri fëmija si fëmi, thinjët i zbardhën flokë për të rishtimit të ahiret. Për këshkak, kush e ndimon vëllahun e ti, më një gajlë edhe brengë dunjos, Allahu ja largon brengët e dunjos edhe të ahiretit. Dhe thot pas të pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Men satara muslimen satarahu Allahu yawm al-qiyamah", dhe kush jam lën një tmet vëllahut të ti musliman, Allahu e mlon. Kur? A ditë që ki nevoj ma shumë më umlu se këtë që kemi bo kanë me dalë shesh para Allahu dhul gjelal. Edhe kështu, kur ti ndimon, kur investon, kur kultivon raportet me shoqërinë, shikoni si ta këtën Allahu dhul gjelal. Ska humbje, o vllazni. Kush e lidh punën me Allah, ska humbje. E dyta, suksesi i jetës është më i madh kur ti investon në komunikim me rrethin dhe shoqërinë ku jeton. Sipas statistikave dhe analizave të
ekspertëve të kësaj lëmije thojnë se 15% e suksesit të njeriut i kthehet diturive të tia që i ka zanatin që e njef dijen që e ka 85% të suksesit lidhet me çka aftësit e njeriut për inxhinjering human që dhe më thonë për me ditë me komuniku me shoqinë dhe rrethin ku ti gjinësh edhe vepron. Pra lidhet me aftësit e tuja personale për të ndiku të këtë njerëzit dhe për t'i udhëheq njerëzit. 85%. 15% është zanati, është dituria jote. 85% është aftësia për të komuniku dhe për të menaxhu me njerëzit. Bile, si pas këtyve ekspertve, suksesi dhe ndikimi shoqëri lidhet me aftësinë tënde, si që thotë, dhe thotë, aftësia jote për të qëndru armiqt në miq. Pse? Se lufta është si ka mundësi unë, ti, ai, të fiton respekt dhe nderim në shoqëri ku ai vepron edhe ku jeton, ose me ata që ai i njef. Për kjo është aftësi, domo, andaj investimin, komunikim me njerëzit të ndihmon me qenti ma i sukseshëm në punën tone. Tre, tjep lumëturi ma të madhe, edhe kjo me analiza të ekspertëve të kësaj lëmije. Ata thëjnë, kur bësht i intervist edhe i pyyt njerëzit, qka synojnë një jetë ju? Shumica kanë me thonë, dëshërojmë të jemi të lumëtur. Njerëzit kanë du shpyte, përveç të ne, pse ka pak fukarallëk ma shumë, me i bo intervjist tri, qka do një thëndu pare? Su ka bo parja, Zotin arujt, që ka kazu për nga meri sallallahu arisëm, Zot që bot i badet përveç Allahu dhujeran. A në gëllën te isa abdudinar, te isa abdudirhem, i malkuar qëftë robi i dinarit, i malkuar qëftë robi i dirhemit, u borop i parës. Edhe alate një pjesë e madhe rinis tonë, qka dënë me pas jetë të kemë shumë pare? O vlo, po kanë be para ata, po s'janë të knasht, o njeri, o musliman, miliarder është taj, ka pare edhe kafsht me hongër. O ma sësht një knasht, a i thot, unë s'pëdu pare, dhe të merë një parët, ma jep një knasin dhe lumëturin. A i thot, merë i parët, vetë se kur t'ullë në sofër, atë kafshatën e vogël bukës, kër e hatë këtë lezet edhe shije. Qatë se kanë të dhe? Ti elhamdulillah buke gjizhan, buke kryp, knaq është të hongër, ka shije, ka lezet. Andaj, gabim është me thonë du pare, se parja vetë vetiju nuk tjep sukses. Për këshkak, shumicin e anketave botnore, njerëzit thënë dojmë tjemi të lumëtur. E si arrijet lumëturia? Ti vetë thamë në maherës, mund është me jetu dushmë përzime njerës. E tash, kur janë knas njerëzit me ty, edhe të dojnë edhe të respektojnë je i lumëtur, apo kur të shajnë, të ofendojnë edhe ikin për teje. Këtë na jetojnë me njerës. Dikush, kur vjenë, qka thuti, ajtë qomi besesit vjere, kisë ka më abet. Aje qaj, apo kur e shef, sa është duke ardhë, e i shuj se, sot kina më abet sa të dush, në ka ardhë filoni, kina më knoqë. Parashëvidit, cili jeti, a i pari, a i dyti? Dhe dhëtë, edhe normalisht, kërë ullësht, ashtë dimni i gjatë, qaj ki, shok ki, ullësht me bu muhabet, muhabeti shkon për mërat, nuk ka ofendime, nuk ka nënçmime, ka respekt, ka dashuri, ka dobi, ndrojnë mendime, ndrojnë informata, a knasi është, dhe më lumëturia fitot me qka, me rrëth të mirë, ti ki investue, je tregu i sjeshëm me taj, kujdeshëm dhe tyre, u ke ndimu vazhdimisht, u ke dhonë këshilla porosi, dhe ata të dojnë ty të respektojnë, edhe ti i dojnë dhe i respektojnë, a i muhabet nuk paguhet me asë gjonë. Andaj, arin lumëturin, kure ki rethin e shëshnis lumëtur me ty edhe ti i lumëtur me ta. Katër, investimin, komunikim me rethin, tjep sukses në detyrën tonë, në punën tonë. Pa dyshim se
Kur ti jesh ti komunikativ, ki edhe sukses në punën tonë. Thot njëri prej biznesmenve të pasur në kohën e ti, thot aftësia për të komuniku me njerëzit për rreth, është mall që shitet edhe blehet, sikur se çaji edhe kafja. Andaj, ai që ka aftësi me komuniku me njerëzit, ka me pagujt shumë ma pak, edhe ka me arrit shumë ma shumë se sa ai që s'ka aftësi me komuniku me njerëzit. Andaj, sot për shembull bo, që kam bo, kam bo special një institucion i cili quhet domethënë PR, Public Relation. Dhe dhëtë raportet me publikun, dhe mund politikant, biznesmenet, paguj njerëzi që me dit me komuniku me rrethin që ai ja drejton lafin edhe muhabetin e ti. Psa ajo është fort, edhe ajo ndron botkuptimin e njerëzve ndajteje. Na s'po bëjmë, s'po folim për këtë form që patët drejt, dikush me mendu mirë për mua, ose me mendu keqë për mu. Na po flasim, me merit dhe me drejt, investon raportet tona, që njerëzit me mendu mirë për njëri tjetër, me të drejt dhe me merit. Gjithashtu, jep sukses edhe organizatës punës, firmës tona. Gjithë na edhim një firmë për firmave, e ko emnin FedEx, është post e shpejt. Si ka arë që kjo kompanit bëhet në barë botnore? Pronari i kësaj kompanie thotë kështu. Thotë te unë në kompani janë tre komponente. E para janë punëtorët, e dyta janë shërbimi, edhe e treta janë fitimi, është fitimi. Punëtorët, shërbimi, fitimi. Në cilën investoj unë më shumë? Thotë në pikën e parë të investimit tem si drejtor edhe pronari i kompanisë ka qenë investimi te punëtorët. Në komunikimin tem me to, avancimin e tyre, inkurajimin dhe stimulimin e tyre. Edhe ky investim e ka sjellë që këtë kompani të bëhet barë botnore dhe të ketë përfshirje ose gjërim të madh që e ka sot. Pra as shërbime, as në fitim, e ka dhënë investimin kryesor tek punëtorët. Komunikimi me to, afërsia me to, më andi dhimbjet punëtorit, gale mja pas punëtorit, me motivu punëtorin, me korrigju punëtorin, me këshillu punëtorin. Investimin matë matë dhe punëtorin edhe normalisht pastaj ka arrit sukses të madhë që do të vazhdojnë kë sukses hala dhe nuk nalet. Me komunikim të shëndosh, fiton edhe shëndet matë matë. Kam bo një analizë të njerëzve që jetojnë vetëmum edhe njerëzve që jetojnë me njerëz. Dhe kanë dalë rezultatet se ata që komunikojnë me njerëz, shkojnë, vinë, rinë, bojnë muhabet, shëndetit e kanë shumë më të mirë se ata që janë të izolum. E para, dhe e dyta, aftësia për të shnosh, atyre që janë komunikativ është më e madhe se atyre që janë të izolum. Edhe për kështë shkak në kemi, dhe do të si musliman, për shemë, shikoni, urësit e islamit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që a thotë, e meritojnë dashurinë time, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se Allahu Dhul Xhelal ka thonë, e meritojnë dashurinë time ata që vizitohen për hir të Allahut. S'ka me met vetëm më mshir. Hec, lëviz, dil pi shtëpi, shko në ziarat, tezën, hallën, dajën, migjën, farefisin, akrabon, shokun, mësuesin, hoxhën, shko dil bën ziarat. S'ka mu vetëm, me net me shoqëri, me u përzi me to. Dhe për këtë shkak shoqëritë e perëndimit që janë materializuar dhe në egoizmin ekstrem dhe janë bo egocentrik dhe janë bo narcizoid veç për veti edhe izolon, së përzi me kërkan për mësë më argju ma shumë përse si t'i verë në mjusafir ko argjim ati. Aj për asë qa shka ndodh kure i rokin smundjet aj nuk din më shnosh se smund, kur t'jesht i smund me padurim e pret kush ka me ardhë me të vizitu. Edhe kur të vjen dikush me të vizitu me dy fjalë të mira që ti thot, qën kom. Gjysme e shërimit është aty. Lere që duajen që e bon, shpërblimin që e fiton. E ky, po shtelun materializëm nuk don me komuniku me kërkan. Kur smurët, lere që është një smund me dhimet,
me smundjet fizike, i shtohen atje dhe smundjet psiqike, edhe gajla, zven kërkosh me mpa me mvizitu, edhe i shtohet edhe ma shumë. Edhe kjo është e vërtet, plus, si kur se thash, edhe statistikat e dëshmeni gjotë të tjilë. Dhe për këtë shkak, cila është detyra jonë shtëpiake? Çka duhet të bëjmë na? Për të investu, do më thonë, në komunikim me rrethin ku gjindemi. E para, bënja vetës detyrë shtëpije që shkuj, kush është personi që ti ke nevoj me njoft atë edhe me pas punë me te, me komuniku me te. Për shemëll, ti e viti parë fakultet. Ki shku në universitet, nuk i njef gjithë, ama ki nevoj me njoft diken që është viti dytë apo i treti, që është edhe i shkëlqyshëm, që të komunikosh me te pëse mund është me fitu piti nga përvoja dhe gjyria e ti. E para, e dyta, cilë është profesor që ti mund është me komuniku me ta, që a i me të ndimu në ti? Njëtën fetare, cilë është hoxha që ti mund është me të mësu fen, tamam, si ki, me rak, ti, tamam, tamam, kadal, kadal. Shko njëtë njoftohu me te, komuniko me te, merë pjesë në gjatët e ti jam, mëso për ti. Në zanat, shikoj e cili zanat për shemëll mund me sos pun njëtën tonë. Shko njoftohu ma atë zanat gjion. Merë këshila për ti, porosi për ti. Pra gjithë në mi tjetës që ti ki ka të bënë me ty, shko, gjeje njerin që duhet ti me nejtë me ta, mu njoftu me ta, edhe përfito për ti. E dyta, shok që i ki, ma refletorën dhe doj, Hasani, valaj buri i mirë, është javlenë me nejtë me ta. Muhameti, valaj buri i keshë, është javlenë me nejtë me ta. Shenoli, buri i mirë, baftjari, buri kesh, regjistrej, ka i ki shok të mirë dhe shok të këqe. Me këtë që janë të mirë, munohu me nejtë. Me këtë që janë të që, munohu me u largu për e tjumëve. Tre, përca këto, se cilja është shtresa e njerëzve që t'i ki punë ma shumë, atë mirëve, atë këqeve. Me ka rriti ma shumë, jetë atë e imponon shkolla, puna, zanati, qarqia, administrata, me cilin rriti ma shumë jetë. Nëse rrimë ma shumë me të mirët, kjo është hajrë, se ti me katë rishë është në bonshë. Nëse rrimë ma shumë me të qitë, me kafegjit, me hajdutat, me rënavecat, me mashtrus, si të rishë me ta që është kimë bo, andaj, shikoj me ka i të nejtë ma shumë. Me ata që kanë qef me bo punë të hajrit, kanë ideja, kanë plane, me ka poriti. Edhe vazhdo të më dështoje e ndejen me të mirët dhe paksoje dhe eliminoje e ndejen me të keqe. Dhe për fund, mundohë vazhdimisht që të rish me shoqin e mirë dhe dije se shoku i mirë sos punë ketë gjendjet e tuja edhe në bollok edhe në vështirësi dhe kjo është e njohur si fjalë po ka nevoj me e praktiku jo rastisht pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë el meru ala dini khalilihi fel jendhur ahaduku men ju khalil njeriu është në fenë e shoku të vetë andaj le shikon ka e bon shok por të investojmë në komunikim mes nesh që të kemi dobi nga shoqëria në dunjo, e mos flasim për dobitë e shumta që i marrim ditën kur dalim para Allahut dhe Xhelal, lutim Allahun dhe Xhelal që vazhdimisht na jap hajër dhe bereqet, na jap ditë dobish më dhe vepra të mira, na jap shoqëri të mirë që me to gëzohemi në dunjo dhe gëzohemi me ta ditën kur dalim para Allahut dhe Xhelal wallahu